Shtina e pranverës, përveç ripërtëritjes së natyrës e ditëve me diell, sjell edhe shfaqjen e alergjive. Në spitale, mjekët alergolog po përballen këto ditë me fluks vizitash si pasojë alergjive, veçanërisht nga polenet. Mjekja Klejta Elezi tregon simptomat që ndeshen te të prekurit. Nëse kemi shenjat kryesore të një rrufe alergjike, atëherë mund kemi blokim pundve, sekrecione, të shtitura pa fund, mund kemi prezencën e një kolle të thatë. Këto shenja nuk duhen neglizhuar, marrja e mjekimit në kohë parandalon komplikacionet e rënda. Duke mos u mjekuar, bëhen shenja klinike mjaft severe, mjaft të rënda, dhe ajo që farë pasaj pacientin e bezdit shumë, është që ai përveç se këtyre shenjave klinike i prek edhe cilësia jetesës. Është i lodhur, është i acaruar, është i frustruar, pra nuk përqendrohet në punë ose në shkollë. Nga fëmijët te të rriturit, alergjit mund të shfaqen në çdo grup mosh. Të gjithë janë munden të preken nga simptomat e rrufës alergjike apo nga të konjunktivitit alergjik. Apo kemi pastaj kuptohet dhe astmën bronkiale alergjike. Përveç poleneve, mjekja Klejta Elezi tregon shkaktarët e tjerë të alergjive. Polenet janë një pjesë e alergjenëve që ne testojmë. Pastaj kemi akarienin ose ajo që njihet si pluri shtëpis, e cili është një alergen gjithvjetor. Kemi alergjenat ushqimor, pastaj kemi alergjenat e kontaktit, kemi reakcionet alergjike ndaj medikamenteve, ndaj barnave të ndryshme. Mënyra më e mirë për të parandaluar alergjit është të shmanget kontakti me lëndët apo substancat që i shkaktojnë ato.